fliste sot për ushqyer se janë 10 miliard euro dhe s'është dërtuar asgjë. Edhe ai që inauguroi mbi saj Saltik në malet e Krujës, po elmon qytetarët se s'merret vesh se si e kanë ndërtuar. Në 8 vite, asnjë investitor madhor i huaj nuk erdhi në Shqipëri. Përkundrazi, u larguan disa prej tyre. Në 8 vite, Shqipëria u ngjit në çatin e botës për korrupsionin dhe zënë vend në dytë.